Mira besimtar musliman shqiptar po festojnë sot Fidel Bayramin, një nga ditët kulmore të besimit të tyre fetar. Ata u mblodhën në sheshin Skënderbej në orët e para të mëngjesit dhe bën falje të rastit, ndërsa udhëzuesit fetar jepnin mesazhe paqe, vëllazërie dhe mbështetje për më të varfrit. Kjo është era e parë pas një viti gjatë pandemisë që besimtarët mblidhen lirisht në shesh në numra kaq të shumë, ndonse kufizimet mbrojtëse ndaj Covidit ende nuk janë hequr. Një pjesë e madhe e klerikëve dhe besimtarëve mbajtën maska në hund gjatë faljes. U uroi Fitr Bajramin gjithë bashkëdhjetarëve tan në mërgim që nuk patën mundësi të vinë për festim pranë familjeve të tyre. U uroi Bajramin të gjithëve paqe, mbarësi e mirësi, harmoni e begati në familjet tuaja. Paqja dhe mëshira e Zotit qof me ju, familjet tuaja, kombin ton e çdo kom që është në të drejtën e tij. Kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë Bujar Spahiu uroi besimtarët brenda dhe jashtë Shqipërisë për këtë festë që vjen pas 30 ditë agjërime dhe sakrifica të Ramazanit dhe falënderoi të rinjt, mësuesit, mjekët, policët, ushtarakët dhe gjithë ata që shërbejnë zhvillimit të Shqipërisë. Për një muaj në syfyrën në iftar keni shtruar sofrën e muajit të bekuar të Ramazanit. Kemi ndarë pjesën tonë me nevojtarët, kemi paraqitë nevojën tonë për falje në përmjet adhurimeve të Zoti i Gjithësisë. Bajrami është gëzim në çdo vatër shqiptare. Ju sot do të shkoni të njëjtë tjetri për t'i uruar Bajramin, do të shtrini dorën e pajtimit nëse keni qenë të hidhruar me dikë. Kjo botë nuk duhet të ketë mërira. Kjo mendohet se është era e fundit që Bajrami festohet në sheshin Skënderbej sepse xhamia e re e namazgjas është në përfundim të ndërtimeve. Për shumë vite besimtarët musliman kanë patur mirëkuptimin e autoriteteve dhe opinionit qytetar kur janë falur në shëtitorën dëshmorë të kombit apo në sheshin Skënderbej sepse nuk kanë patur një xhami të madhe për festa të tilla. Me ndërtimin e xhamisë së re pranë rrugës së Elbasanit, kjo gjendje do të përmirësohet dhe kushtet e besimtarëve do të jenë më të mira. Gjatë festës së sotme ndodhi edhe një incident që për pak sekonda mund t'i kishte përfunduar në një ngjarje të rëndë. Një 40 vjeçar hyri sot i lagur me benzinë në sheshin Skënderbej në mesin e besimtarëve të shumë musliman që po festonin Fitr Bajramin. Ai u bllokua fillimisht nga besimtarët në përpjekje për t'u vetëdijur, duke thirrur se s'ka zot dhe më pas u ndalua nga policia. Gjatë shoqërimit nga policia i thoshte se ka 22 vjeç që përpiqet të mbijetojë, por motivet e tij ende nuk janë të qarta dhe policia tha se nisën hetimet për të sqaruar rrethanat e ngjarjes. Besimtarët muslimanë janë shumicë në shoqërinë shqiptare ku janë të pranishme edhe fete tjera kristiane, ortodokse dhe bektashi, ndërsa bashkëtesa dhe harmonia shumë shekullore mes tyre është e mirë njohur dhe e vlerësuar në rajon edhe më gjerë. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.